kena nevoj me marrë një grosht ujë dhe me i fresku sytë tonë, me fresku fëtyrën, me hapë horizontin, edhe me i tërhek veshin vetit dhe me thanë, se ashtë të mujtën që shpesh herë gjendëm për balë dashnisë dhe nuk e besoj edhe. Se ashtë të mujtën që e merren sytë, mëllën sytë, edhe nuk jemi zoti për me vrejt atë që më ka ba, që më ka dhanë formë. A din se cili ashtë mëkati më i malë, thotë Krishti. Fymja e shpirtit shajt, me shoh shpirtin shajt. Që dhe me thanë, me shoh dashnin me cilin ati e ka ba çdo njonin për nish. Me shoh formën që i ka dhanë eksistencë, eksistencës tonë, që jep jetë jetëve tona, që na merë për doret, e na qënë gjithmonë të lumnia. Pra naj me e shoh, dhe me thonë me i vu kamen, dhe me thonë me hek për jetës, dhe me thonë me i ra mohit, ose i bjerë mohit dashnis, se për i re qametet njetën tanë.